e bukra edhe jo të zgjedhur Miss Universe Albania. Faleminderit që jeni në program. Faleminderit. Në minutat e fundit drejt ikjes nga Shqipëria për shkak të impenjimeve atje, po je duke e besu që je shpall më e bukra apo akoma është si në ëndër? Akoma si në ëndër. Akoma si në ëndër. Si është jeta mes Shqipërisë dhe New Yorkut? Shumë e mirë, më pëlqen gjëra të ndryshme nga të dyja vendet. Për momentin jam bazuar në New York për shkak të punës, por Shqipëria është zemra ime. Dhe janë bërë disa vite të konsoliduara tashmë atje. Prej sa kohësh jemi në New York? 8 vite në New York kryesisht apo ke lëvizur? Manhattan. Nuk lëvizas nga ishulli Manhattan. Nga Manhattan. Dhe rikthesh në Shqipëri, bën një ekspozitë shumë të bukur me Fadilin, të cilin e përshëndesim dhe e përqafojmë fort. Fadil, doja shumë të kisha në program, por ti vjen dhe ikën shumë shpejt si shqiponja. Përqafojmë, faleminderit që po ashtu ke suportuar edhe Inën, se Pasha ka qenë gjithmonë me ty, apo? Ta. Ka qenë një bashkulltar i rëndësishëm i Inës. Miss Universe Albania, më dukesh pak e tërhequr dhe sikur nuk e ke pasur me objektiv kryesor. Ka qenë kështu apo është përshtypja ime? Nuk e di pse po ma thon shumë njerëz këtë gjë. Nuk mendoj që është e vërtet, thjesht mendoj për shkak se jam ndoshta pak më ndryshe, mund të lërë këtë përshtypje. Por jo, misi më ka pëlqyer shumë, programi është fantastik, është... Gjose ka ndonjë paragjykim për programin, unë flas si time, por si njëri me një karrierë të konsoliduar në modeling, në arkitektur, mendon që ndoshta këto evente nuk i shikon si primare, jo se paragjykohen konkurset e bukurisë, nuk e kisha në këtë drejtim. Okej, ndërsa, unë mendoj që ky për mua ishte një aktivitet kulturar, i cili t'jep mundësinë për të përfaqësuar Shqipërinë, për të promovuar Shqipërinë dhe për këtë arsye jam bërë pjesë e këtij konkursi. Pra ke parë më shumë se sa estetika apo vizualiteti një show, e shikon më shumë si një promovim? Po. E shikon më gjerë se kaq? Po. Sigurisht, nuk ishte diçka si përfaqësore që doja të provoja vetes, që jam e bukur ose të tjerëve. Kur e ke besuar ti me veten që vërtet Ina Dajçi është shumë e bukur? Para pasqyrës sa herë ke thënë vetes të apo? Duket shumë klishe, po thonë që gocat e bukra nuk e besojnë që janë vërtet e bukra. Si ndodh me Inën procesi para pasqyrës? Nuk e di. Unë jam rritur në një familje ku të gjithë më thonin që je shumë e bukur. Dhe ma ka dhënë këtë sigurinë, këtë besimin. Dhe nuk është se kam patur ndonjëherë që duhet të bëja diçka të tillë për të marrë një titull, për të quajtur vërtet e bukur. Ka ardhur graduale dhe ka ardhur shumë natyrshëm. Pastaj krahasimi me Zholin të ka ardhur në maj të hundës, Ermal të lutem mos më pyet dhe ti për Zholin. Ka një ngjashmëri të frikshme në fakt, edhe në fotot e tua dukesh sikur je Zholi. Faleminderit. Të kanë ndjekur herë pas here Zholi shqiptare? Më ndjek gjithmonë, le të themi, në fillim më ka bërë shumë përshtypje. Ndërsa ja, tani... Për shembull, unë mendova që ishte Zholi. Thash Ina që ka një... Po, kur vë syze. Që ka një hajdut e fotosh, merr ka fotot e Zholis dhe i poston, por jo, ke një ngjashmëri të jashtëzakonshme me Zholi. Mendon që do të identifikohesh edhe në këtë një plus në Miss Universe, do të japi disa pika, po? Tani nuk e di, sepse për mua çështja e identitetit është shumë e rëndësishme dhe e konsideroj veten si një njeri me që performon personalitetin e saj dhe nuk do doja të faleminderit. Se gocat e misëve, më fal për sinqeritetin tim, po janë goca që por jo, personaliteti jot më pëlqen ka shumë. Ka gjithmonë parikime për gocat e bukra që janë thjesht bukra dhe kaq. Besoj që është për ty mision për t'i treguar njerëzve që nuk janë vetëm e bukur. Edhe mund tjetë, do me thënë kjo, nuk është më shumë idea për të treguar të tjerëve asë që jam e bukur, sepse ndoshta ka dhe njërës që mund të mendojnë që si jam fare, ose që nuk jam as e zgjuar e tjerë e tjerë. Unë më shumë e kam parë si një mundësi për të vënë aftësit e mija në punë, si arkitekte, si një vajzë që ditë marri për si për përgjegjësi, edhe të zhvilloj projekte ka më të ndryshme. Të kanë ndihmuar, e ke parë në rrugtimin tënd në Amerikë, estetikën tënde, vizualitetin tënd si një bonus më shumë? Në fushën time nuk më ndihmon. Po, në arkitekturë më do të jaj njëri se po nga ana tjetër ndonjëri e paragjykuar se je e bukur gjithmonë këtë perceptime që un thashë gocat e bukura janë më ndjelehta për të qenë në termin korrekt.
Tani un nuk futem dot në mendjen e njerëzve, ndoshta njerëzit e kanë. Po, njerëzit, ti vetë e ke ndier? Nuk e kam ndier sepse ne kur prezantojmë punën, aty kuptohet me të vërtetë përgatitja dhe serioziteti që ti ke. Dhe është e pamundur që ti për shkak të pamjes që ke të arrish të thuash, të bësh një kalkulim sakt. Po, nëse kjo është më e mirë apo më dobët apo më e keqja. Kështu që nuk e ke ndier në lëkurën tënde këtë presionin. Yeah. No, fare. Mirë, tani, një misina e daj, që kam intervistë të vogël me ty, e thot gjithmonë në Manhattan se është shqiptare? Sigurisht. Një misina e daj që është paragjikuar, do njerë se është shqiptare? Ja. Jo. Një misina e daj që, qëfar përqen mësë shumë ti nga vetja para pasyurës? Ma thua, je e sinqert? Busjeshen. Busjeshen, ok. Një misina e daj që, qëfar nënkupton me fjallën bukuri? Qëfar është e bukur për ty? Mandja. Mëndja, ok. Një misi nga dajqi, qëfa raporte ka me operacionet apo ndëryret estetike, je pro apo kundër tyre? Mendoj që është një zgjedhje. Është një zgjedhje? Të ngacmoj se gjithmonë vajzat që kanë një kuror, gjithmonë pyeten për këta, duhet ato të orientohen drejt ndëryrjeve, drejt operacioneve, e shikon zgjedhje dhe kaq? Është një zgjedhje personale, mendoj. Unë nuk do shtyja për këtë, sepse... Je më shumë tek naturale, sigurisht. Sepse ato janë tiparet e prindërve, të gjyshërve tu, ato kanë bukurin. Ka edhe një histori pas bukurisë gjithë secilit. Sigurisht, sigurisht. Edhe një veçanti. Është arkitekt e tjetra, prandaj tet kështu. Një misi Ina Dajqi, për cilat kauza sociale ka më shumë depules? Preket më shumë edhe do që të luftoj fort. Për të gjitha kauzat sociale, aty ku nuk ka zë, mund të them, ndoshta është pak e çuditshme, po planifikimi territorial, urbanistika, është një kauz... Të them kauz urbanistik në Shqipëri? Në kuptimin që si një profesionist e thua është bërë një katrahur? Atëhere, është një shprehje në arkitekturë që për të kuptuar se si është një qytet, mjafton të ecësh 20 minuta në këmbë për të kuptuar realitetin e atij qyteti. Po të ecësh 20 minuta në Tiranë, ti do të kuptosh që ke shumë dyqane të shtrenjta, ndërkohë që ke njerëz shumë të varfër. Që shesin për bërë një dyqane të shtrenjtë, domate, perime. Ke ndërtesa të kohës së komunizmit, të cilat tregojnë që këtu ka patur një lloj historie shumë të frikshme. Ke vajza që veshin çanta shumë të shtrenjta, taka në mes të ditës, në orën 2. Bën përshtypje kjo Ina kur vjen në Shqipëri? Sigurisht. Ekzagjerimi ndoshta në rrugë, a thua se je në pasarelë? Sigurisht. Sigurisht sepse në botë nuk është kështu, nuk po flas vetëm për New Yorkun, por nuk është absolutisht normale një show i tillë. Ke shumë brende në garderobën tënde? Je lidhur me brendet? Patjetër një mis duhet këtë brende? Jo. Jo? Jo, jo, jo. Nuk mund të them që nuk kam, sepse unë një pjesë e mirë e punës kam takime dhe duhet të gjithë. Absolutisht, jo. Jo, pare. Ma dhe në përditshmëri shumë. Një misi Ina Dajqi që duhet këtë patjetër një mashkull personazh publik? Jo. Jo, pare. Mirë. Ose ka historia gjithmonë në rast që mos u çuditë tani Ina. Shpresoj mos përfundoj në këto media të rast. Okej. Nuk e do fare vëmendjen e mediave rast. Ka diçka që e ruan me shumë forcë thua se Inës dhe nuk dua ta ndaj me publikun? Jo, nuk kam asgjë, domethënë për të fshehur, thjesht nuk e konsideroj veten si njëri skandalesh apo që do doja atë lloj vëmendje për shkak se nuk është kjo arsye pse po bëhem pjesë e kësaj bote. Nëse partneri do të kishte thënë mos shko kur tek misi, do kishte shkuar apo një mashkull që është autoritar ndaj teje? Jo. Jo, pse nëse unë nuk po bëj asgjë të gabuar, unë kam parë si punë dhe mendoj që nëse do kisha njëri në krah, duhet të më mbështeste. Ma thua me një fjalë gjëja që do bëjë më shumë krenare një misi si Ina Dajqi për Shqipërinë, që ta mbush zemrën plot? Njerëzit. Ndërkohë, unë jam po ashtu dhe krenar që në Shqipëri kemi goca të bukura dhe inteligjente si Ina Dajqi. Të falenderoj shumë. Të uroj rrugë të mbarë, shumë suksese deri në 10 orë, me siguri të takohemi prapë, do të bëjmë tifo për ty. Shpresoj sa më mbar. Faleminderit Bullgarinë Albania që mëson veshën time, gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center, ne takohemi të hënën, e mbyllëm sot me një bukuri. Paçi, një fundjavë sa më të bukur.